pas çka nuk bëhem flajt ose qysh me formulojmë atë pyetjet lutna. Shkruaj me fjalë të kyçi edhe nuk. Nuk siguroj se ka thonë nuk bëhem flajt pa pa i lë dhënt. Pa i lë dhënt. Okej, ai pyetën dëgjues se nuk bëhem flajt pa e fshir shminkën. Shminkën. Po, kur shish unë nuk e di këtë punën e shminkës. Mashkujt nuk bën me flajt. Pa çka? Hajde. Hajde, vash po më intereson. Ja, felo, ta kalzoj mund. 0-3-3-4-3-4-3-4-3 0-3-3-4-3-4-3-4-3 Smoj se kom kushtrimi, këtu vjen kesh nga të këtina me fokin. O, nga të këtina, se dëllona ruhet prej kushtrimit. Se në mëngjes jam pak ma ndrysh, jam një farë. Me mbush telefonin, për nejse në kosë gati. Aaa, me shti mu mbush telefonin, po, valla. A mbush telefonin për nata? Telefone për nata, e kam rutin. Qfar telefoni e ki? iPhone. Cilin numër? A, 12-in, 12-in. 12-in, unë e këshyri këtu pse se mora 15 që dalë që një avë. Qka duhet me bo gjithë qysh para se mëra me flajt? Po qëre, në zakonisht, kur ta vyt në të dera mi do të këpusat, i fshi mesajës. E kur bi me flajt, edhe njerë i kontrolloj më si kur baru me një. Ka ke shumë vigilant, ha? Se me bo me haru. Që nëmërë e jetu unë i garanta i garo të bos, ha, në kështërëm, se kom ditë për shështë të? I fshinë mesajë, ha? A veç mesajë të i fshinë a komplet aplikacionin? Pak hajgare, jo, pak hajgare, jo, veç. Pak hajgare, jo, veç. Shumë mirë. Qërë, duhet me fshinë se blëtë vërdet. Tash në mesaj shko gjithë shka atë, ko diko shonë... Ko, varet, varet. Qka shte? Mali lule bor, bit moj bir bina dri, qare, vajzë një qa me lore, bit moj bir bina dri, qare, vajzë një qa... Pse nuk merësh me muzikë, ti ma seriosisht kështu me marë muzikën? Una? Po te për një mes s'pe përcel që muzikën. S'pe përcel që muzikën pëtët. Po në thot dhe prantë dhe shtunë në përdoasman. Prantë dhe shtunë dhe si ahuc dhasmave, një doni. Rajonin e Mitrovicës që ata nuk dëpërton të mirdan, se konkurenca modhe. Ja, kujton kjo, po më kujton. Qka po të kujton? Po më kujton, ishte me njësë po hini që e fotën e profilit. Të kujna? Po t'i profilin. Para se me qenë ti e akshyre dhe njere fatët. E dhe i thëmë që shumë gjamë e koma. Për kom po bëhet fjallë? Paj po bëhet. E dim po gëtë personi. Kolege, ah kolege, pse jem dytë marë du? Lëse se vazhdo më punën, po u dashuru. Qa du të me bëhë para se me flajtë? Qa bëhë me ndjitë milion alonë me më shumë i polë sa bëhen. Me ndjitë telefonin më strujë se të shkrimët. E dhe milion a petë alormin më që më shkumë punë. Bravo! Bravo, bravo, alorm atë mirë i këllon. Basë si të më gjithë kur gjithë tjetër në gatë. E, që këllota, ane. Si që ame në uves, ma i sotis një qatë bëzit. Si që ka udo? Që që të bëshe ka të një unazë tuta? Se më tut për nazës barda, vjetë i ke bo, moshën e ki, ka dalë. Edhe kë vjetë i ka bo, moshën e ka? Dë vjetë, dë par vjetë. Të i kena bo për qaj? Ja për mo! Përves Luzio Borba, që atës me bo tjetër? Valla, për një me unë e vese dukna dhe e që një rukje dhe plaj. Si bës. Si bës. A hanti ma shumë pasullin me së gjok, a pas së gjok.